Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kos, hudhër dhe vaj u Kjo përzjerje ull me 50% problemin më të përapur në vendin ton. Një kombinim perfekt për një mbrëmje të lehtë, të shishme e plot vlera ushqyveseve shëndecore. Brigatitja e kosit me vaj u dhe hudhër është vërtet e thjeshtë, por shia e saj dhe vlerat që përfiton organizmi do të janë të shumta. Jo më të shtyp në një thelpi udhur, një lug vaj udhiri dhe të përzjeni të gjithë së bashku, më pas të shtoni edhe pjatën me kos. Shtoni pa krip dhe majdanos të grirë imë të imët sipër dhe konsumonja të gjatë darkës. Jo vetëm që do të këna që një me shien, por mi të gjitha, kjo është një mënyrë ushqimit ideal për të mbajtur trupin në formë, për të përmirësuar tretjen dhe për të rigeneruar organizmin të uaj në të rësi. Në këtë video do ju si vlerat që përfiton organizmi kur konsumoni kos. Kulturat e gjalla dhe kosit janë efikase kundur konstipacionit, të diares, inflamacionit të zorës të trash, të problemeve të saj e të tjera. Katër probiotikë të cilat përcaktojnë imunitetin, mbrojnë stomakun nga infeksionet, gjenden me shumicë të kosi. Barishtet të cilat mund të ofrojnë një mbrojtje më të mirë të organizmit mund të jenë gjithashtu ideale. Por, kotë tuaja do të përfitojnë në ndihmën që do t'i ofrojnë kosi e falë edhe vitaminës D dhe dhe kalqimit që përmban me shumicë. Kosi është i pasur me kalqim dhe konsumimi regull t'i ti përmeshton strukturën e kockave. Studimet kanë konfirmuar se produktet e bulmetit kanë aftësi të rregullojnë tensionin e gjakut. Me kos e pakullur, ullur, rreziku i tensionit të gjakut do të ulet me të paktën 50%. Kosi është ideal për të kufizuar kalori. Ai shuan urinë dhe nepsin në ushqime të ëmbla. Pasi përthithet kalciumi nga kosi mund të ndikojnë në çelizat e yndyrës të prodhimin e kortizolit, ndërkohë që aminoacidet ndjekin yndyrën e tepër. Rekomandojë gjithashtu vlera e kosit me pak këndyrë. Kosit përmban fosfor, kalium, jod, zink, vitamin B5 dhe B12. Këtë fundit është vitamina shumë e rëndësishme për roazat dhe kujqet të gjakut dhe sistemin nervor. Kur imuniteti është i forë, do të mund të mposhtë viruse dhe bakterjet. Konsumoni 200 gram kos të shëqëruar me një thelp të vogël hudhër në ditë për të shpëtuar simptomave të tëftoktit, gripit dhe problemeve të fytit. Ky produkt gjithashtu ka shanse të ndihmojë edhe kundër problemeve. Kosi është një nga kurat më të mira për femrat. Ai përmirëson lëkurën, shtrëngon porët dhe jep lëkurës elasticitet dhe zhgëlqim. Kosi është i dobishëm kundër simptomave të plakjes, ankthit dhe zgjidhjes së gjithë problemeve tek femrat. Kosi po ashtu në përzierje me vajin e ullirit është i dobishëm kundër rënies së flokut dhe flokut të holl a i forcon shdo fje të floku dhe pastron skalpin nga zbokthi dhe mund të ofroj vlera maksimale për shëndetin tuaj të përgjithshë. Kosi është konsumuar për e mirë ravitesh, a i dalohet për vlera dhe larta ushqyese dhe konsumimi regull dhe tje përfitimi i konsiderueshëm për shëndetin tuaj. Kosi ndihmon në humbjen e peshes, për disa përdorime dëshira për të humbur pesh mund të ketë edhe një zgjidhje praktike qoftë një ushtrim ndërtues me palestër ose vazhdimi djetës së tyre, por e zakonisht një kombinimi këtyre gjërave sa i përket djetës të shëndechme, kosi nuk është rastësisht në programin dietik të shumë djetologve. Kosi mund të shërbej për një zorë më të shëndechme. Shëndet i zorëve mund të mos jetë të diqka për të cilën me ndohen i shpesh, por është thelbësor për të mbajtur në mënyrë jetesën në përgjishme të shëndechme. Zorët tona janë përgjejtë se për tretjen e ushqimi dhe thithjen e lëndëve ushqyese, dhe është elbesora që ato të funksionojë në si duhet. Një gjë e tjilë mund të ndihmojë në këtë proces, si që është edhe përdorimi i kosit. Do të keni kocka më të forta. Në natuaja gjithmonë në thone se, të pini qumë është për kocka tuaja. Ndë ndryshe nga shumë i gjërat të tjera, kjo ishte e vërtet. Pas e ju mund këtë edhe elementet të ndryshëm që mund të gjendë të kosi dhe ndërtojnë kocka të fortat. Produktet e qumshtit duke përfshirë këtu edhe kosin, janë burimet të shkërqyra të kalciumit, si që është minerali kryesor i kockave. Kosin është gjithashtu i dobishëm për ata që vuajnë nga ushte o porosa. Kosin mund të shërbej për një humor më të mirë. Në mes të një jetë, stresit të punës ose gjërave të tjera mund të përdor një kosin. Humori juaj do tjetë mi lehte e rëpasere. Ka mënyra klasike për të përmirësuar humorin tuaj. Ushtrimet dhe, dhe gjumi më i mirë, por edhe ngrënja e kosit, janë në përforcues të mrekullueshëm të humorit. Sistemi imun do tjetë më i fortë. Në ditët e sot më është të rëndësishme më shumë të sekuar të kemi një sistemi imun të shëndecëm dhe të loftojme së mundjet dhe infekcionet. Një nga mënyrat për të forcuar sistemin të ua imun është të, të konsumoni probiotik që gjendën të kosi. Duk e në kose qdo di, ju jo është qeni traktin gastrointestinal me bakterjet të shëndechme. Këtu bakterjet e shëndechme parandaloj në mbidozimin e tyre dhe gjë që mund të qoj në përmirësimin e shëndetit të zorës dhe të sistemit imunitar. Konsumu i mirë për diqë mikosit për vecet të mirave të ti mund të kete dhe efekte negative. Për shumbu, kosi mund të sjedhë një sërë procesesh negative për trupin. Një nga dizavantajet e koshit që mund të gjene në trek është se disa marka janë të mbushur me shëqeri, i cili përfshin në Shuruk që shtohet për të kryuar një gam të gjërë të shies, zgjith një kost të thjesht dhe shto një fruta të për të minimizuar rezikun e sheqernave të frutave. Mund të përkejtsoj edhe problemet gastrointestinale nëse përdorët në mënyrë të gabuar. Nërsa konsumimi i kostit mund të jeti dobishëm për shëndetin e zorve, a i gjithashtu mund të dëmtoj sistemin tonë të ndjeshëm të tretjes. Nëse jeni intolerant dhe laktozës, ose nëse produkte të qumshtit ju fryhin, shmang një kosin. Kosi mund të kontribuojë gjithashtu në gjëndje e quajtur, rritje bakterjeve të zorve, dhe gjithashtu mund të shkaktojë probleme të rënda të tyre. Tregoni të kujdes shëmati që konsumoni, dhe evitoni ushqimet të cilat mund të ndikoj negativisht në përzirje me kosin, pasi në këtë mënyrë do të dë dëmtoni shëndetin. Pasi të adëgjonit këtë video, do juftoj ati bunit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që do informohen dhe miqët e tu. Kosi është një nga elementët jetik më të mirë për organizmin e njeriut. Vlerat që ofrona i në shëndet janë në gjithmon të rëndësishme për ne. Kosi është një produkt me imbushër me ushqyves i cili mund të fermentohet në mënyrë naturale. Për posë shies unike të shishme, kosi ka përfitimet të shumë ta për shëndetin tonë a i ndihmon edhe në ullje në hipertensionit. Studime të regoj në sështimi kose në djetën të uaj, ndihmon që të ullje në reziku në hipertensionit, i cile zakonisht një si presioni lartë i gjakut. Gjithashtu ju ndihmon të mbani trupin në formë dhe të parandaloni së mundjet kronike të cilat ndihmojnë në sistemin të uaj të tretjes. Kosi do ju ndihmoj edhe në humbje në kilogramve të tepërt, si pas një studimi të ri për të përshpetuar humbjen e peshës dhe procesin e djegjeve të kilogramet të tepërt, ju duhet të shtoni kosin në vaktin të uaj urshqimor. Kosi ka përmbajtje të lartë të probiotikve që ju bëjnë të ndjeni të ngopur për një periull më të gjatë dhe zvogëlon tendencen që të konsumoni urshqime jo të shëndechme. Kalciumi në kos rritë procesin e djegjes e ndyrës në trup dhe ndihmon në rritje në shkallës metabolike. Ata që konsumojnë në kost regullisht të ndojnë në të 80% më shumë i ndyrë në stomak, se sa ata që e marin atë në mënyrë më të regull. Kosi ndihmon edhe në përmirësimin e lëkurës tuaj. Gjithashtu, nëse dëshironi një lëkurë të përsosur dhe rezatuese, konsumoni ose aplikoni kos direkt në fytyr i cili do të si më shumë dobi. Acidi laktik ndihmon e që në qelizave të vdekurat të lëkurës, dhe reduktojnë shenjat e plakjes. Pas ekspertëve dhe shoqatës dermatologjike, kosi mund të ofrojë shumë benefite. A i përmban acid laktik dhe zing, që janë të dobishme në eqe në akneve dhe në rinovimin e lëkurës uajtë të përgjithshme. Kosi ndikon dhe sistemi i tretjes. Kosi përmirëston tretjen dhe konsumi i ditori ti dhe që në në mëngjes, mbron sistemin në tretjes nga toksina dhe bakterjet. A i qetson sistemin e rënduar nga inflamacioni dhe dëme të shkaktuara prej ti ko forcon imuniteti, ka aftësi të mbroja të dhe të bëjmë të fort. Imuniteti është më i fort sepse ko përmban mineralet të dobishme si zinku, magnezi dhe seleniumi. Kaliumi të ko si ndihmon eliminimin e kripës dhe përmirëson organizmin, ndaj në rast të tensionit a i është një zgjidhje për kryer. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bunit like dhe të shpërndani dhe të në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tonë.